Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O Zotërues i falënderimit e i lavdimit. O Zotërues i krenarisë e i mirësisë. O Zotërues i lavdisë e i ndriçimit. O Zotërues i besës e i besnikërisë. O Zotërues i faljes e i kënaqësisë. O Zotërues i mirësive të mëdha e i dhënieve. O Zotërues i dallimit e i gjykimit. O Zotërues i madhështisë e i qëndrueshmërisë. O Zotërues i bujarisë e i dhënies së ndershme. O Zotërues i mirësive të mëdha dhe i të gjitha mirësive. Ty nuk të mungon asgjë dhe ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, ja Rab. El Gaus, El Gaus, El Gaus, Khalisna minan nari, ja Rabb. لم تعف عن ذنبي فمن.